السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تجثى فلندريمة يان پر الله فشبلوت ات فلندرويم ديم دي فالي پرتي كركوين. نرسا پرشندهتي تونا يان پر زطرين نرزيمت پر محمد عليه الصلاة والسلام، فاميلين شوكت dhe të gjithat ata që e pasojnë në rrugën e tij gjerë në amshim. Të nderuar vëllezër dhe motra, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, paqja mëshira dhe begatitë e Allahut qofshin me ju kudo që jeni. Po takohemi sërish në emisionin e 11 në kuadër të serisë motivimi për adhurim. Me lejen Allahut të bareke wa taala, sot në fokus do të kemi një adhurim të veçantë në Islam. Fjala është për agjerimin. Me lejen e të madhit Allah, siç e kemi bërë traditë në pjesën e parë të ligjëratës, do të bëjmë një përshkrim të konceptit fetar për agjerimin dhe në këtë rast jo për agjerimin obligativ, por agjerimin në tërsi edhe si vepër vullnetare. Ndërsa në pjesën e dytë do të mundohemi që të bëjmë fjalë edhe për disa nga thënjet e të parëve tanë, se si kanë kuptuar, si kanë trajtuar, si kanë praktikuar agjerimin, dhe të cilat me lejen e Allahu xhallahu ala do të jenë një ndihmës, një shtytës, një motiv i madh për ne për të praktikuar agjerimin edhe jashtë muajit të madhërisëm të Ramazanit. Agjerimi në fe ka një rëndësi të madhe, për shkak se llogaritet se një vepër e cila është për nga mënyra e performimit e demonstrimit është ekskluzive vetëm për Allahun të bareke wa taala. Pejgamberi alayhi salatu wassalam në një hadith kudsi në të cilin citon Allahun të bareke wa taala ka thënë: çdo vepër që e bën njeriu është për të, me përjashtim të agjerimit, i cili, thot Allahu të bareke wa ta'ala, është për mua dhe unë shpërblej për ta. Pra, gjitha veprat që ne i bëjmë janë për Allahun xhallahu ala. Por për shkak se agjerimi në esencë ka këtë karakteristikën performim, që si që ka thënë Imam Nevaviu rahimahullah, nuk është kryer për asë këtë tjetër, përveç se për Allahun xhallahu ala, atëherë Allahu e ka dalluar me përmendje. Në ruar lëzër, ne kemi parë se sundimtar, diktator, tiran të ndryshëm, kanë imponuar format të ndryshme të respektimit të tyre. I kanë detyruar njerëzit që t'ju përkulen, që të mos flasin në pranit të tyre, mirë po askush nuk ka kërkuar prej njerëzve që të agjerojnë për ta, të mos hajnë, të mos hinë, mos pinë për ta. Dhe sigurisht se ne në këtë rast nuk kemi për të bërë një krahasim Allahu na ruaj ndërmjet Allahut dhe tiranit, nga se Allahu nuk është i padrejtë. Përkundrazi, adhurimi për Allahun të bareke ve teala nënkupton çlirim prej robërisë ndaj njerëzve, nënkupton zbulimin e formulës së jetës, nënkupton gjetjen e vetvetes. Por po duam që ta themi se si vepër, pra me të madhrohet, adhurohet, respektohet vetëm Allahu të bareke ve teala, andaj edhe në këtë hadith ka ardhë pra si një vepër që i është atribuar Allahu xhallahu ala dhe për të cilën Allahu shpërblen. Agjerimi si vepër fakultative bën pjesë në kuadër të atyre veprave
me të cilat ne fitojmë dashurinë Allahut xhallahu ala. Kemi vepra obligative dhe të tjera fakultative. Një besimtar nuk paramendohet që të braktis veprat obligative, për shkak se urdhri ose obligimi është ai niveli i fundit në të cilin një besimtar mund të shkojë. Kushtimisht me këto terminologji të reja që i dëgjojmë, për shembull Islami minimal që shpeshherë ose rëndom kuptohet me të mos praktikimi fare Islamit, është gabim për arsye se tek ne minimale do të llogaritej detyrimisht kryerja e vetëm farzeve, obligimeve që Allahu te bareke ve teala na ka obliguar. Ndërsa për të qenë një musliman më i dalluar, më i devotshëm, më pranë Allahut xhallahu ala, atëherë duhet që detyrimisht të kryejmë edhe obligimet, mfalni, edhe veprat vullnetare, sikur që në këtë rast ne do të përmendim agjerimin pejgamberi alayhi salatu wasalam, prap një hadith kutsi ka thënë: "Wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba." Thot Allahu xhallahu ala, dhe vazhdon robi im të më afrohet me vepra vullnetare derisa ta dua. Pra, nëse dëshiron që Allahu të don, ta fitosh dashurinë e Allahut xhallahu ala, atëherë veprat vullnetare janë rruga, janë mënyra më e mirë, për shkak se dëshmohet gatishmëria, dëshmohet vullneti për të bërë për Allahun xhallahu ala, pra dëshmohet sinqeriteti cilin e ka robi. Për këtë shkak, të dashur vëllezër, agjerimi që ka këto karakteristika është një prej veprave e cila në fe ka një shpërblim marramendës, një shpërblim të madh, një shpërblim që nuk e kanë vepra tjera. Thot Allahu në Kur'an: "Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab." Atyre që kanë bërë durim, që është fjala për agjëruesit, Allahu ju jep shpërblim pa llogari. Në hadithin që cituam më parë, duke folur për agjerimin, hadith kutsi, Allahu xhallahu ala thot: "Fa innahu li wa ana ajzi bi ajrimi", është për mua dhe unë shpërblej për të. Pra, është vepër ekskluzive për të cilën Allahu te bareke ve teala sigurisht se i jep shumë më shumë se sa për vepra tjera, atë sa ne nuk mund ta kalkulojmë, atë sa ne nuk mund ta llogarisim. Pra, është një vepër e cila ka një shpërblim të madhë. Është një vepër të dashur vëllezër, e cila besimtarit i gjendet në momentet më të ndjeshme në botën tjetër. Në momentet kur do të bëhet llogaria, pra kur do të vendoset fati se do të jemi për në xhennet apo Allahu na fal do të jemi në xhehenem, atëherë agjerimi do të vjen si ndërmjetësues. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam: "As-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyamah." Agjerimi dhe Kur'ani ndërmjetësojnë për robin në ditën e kiametit. Jekul as-siyam, thot agjerimi: "Ej Rab, mena'tuhu at-ta'ama wash-shahawata bin-nahar, fashaffi'ni fihi." Do thot agjerimi: "O Zoti im, e kam privuar gjatë ditës nga ushqimet dhe marrëdhëniet intime me gruan e tij. Fa shaffi'ni fihi." Andaj Zoti im, ma mundso që unë të ndërmjetësoj për të. Pra agjerimi se vepër do të kërkon ndërmjetësim tek Allahu xhallahu ala. Thjesht mundin sakrificën që ka bërë besimtari, duke braktisur, duke abstenuar nga ushqimet dhe pijet, Allahu te bareke ve teala nëpërmjet ndërmjetësimit të agjerimit do t'ja shpaguaj, do t'ja kompenzoj. Të dashur vëllezër, kemi lloje të ndryshme të agjerimit. Me këtë nuk kuptoj jo format të agjerimit, por ditë të caktuara të cilat agjerohen. Agjerimet gjithnjëherë fjala për agjerimet vullnetare. Për shembull, ka agjerim
që është agjerimi më i madh, që konsiderohet agjerimi më sakrifikues, është fjala për agjerimin e Davudit alayhis salam. Ka thënë pejgamberi alayhis salatu wassalam: "Inna ahabba as-siyami ila Allahi siyamu Davud." Me të vërtet, agjerimi më i dashur tek Allahu te bareke ve teala është agjerimi i Davudit. Kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, agjeronte një ditë ndërsa hante ditën tjetër. Pra Davudi alayhis salam ka agjeruar një ditë dhe ka ngrënë ditën tjetër. Dhe kjo është mënyra më sakrifikuese e agjerimit, pasi që është vështirë të praktikohet, që i bie se plot 6 muaj gjatë vitit agjeron, ndërsa 6 muaj të tjerë hënë. Pastaj kemi agjerimin e ditëve të hëna dhe të enjte. Thotë pejgamberi alayhisalatu wassalam: "Tu aradul a'malu yawm al-ithnain wal-khamis, fa uhibbu an yu'rada 'amali wa ana sa'im." Veprat ekspozohen, ngritën tek Allahu xhalla wala çdo të hënë dhe të enjt. Dhe unë dua që kur të ngritet vepra ime të jam agjërosh. Pra, përse agjërojmë të hënave dhe të enjteve? Është që ne në momentin kur ngritet vepra jonë tek Allahu xhalla wala të jemi në gjendje adhurimi. Pastaj kemi ditët e bardha. Ka arë në një hadith për pejgamberit alayhisalatu wassalam se ai ka përsëritur njërin prej sahabëve bi thalathin bi siyami thalathati ayamin min kulli shahr. E ka përsëritur me 3 gjëra, me agjerimin e 3 ditëve prej çdo muaji, janë ato që ne e njohim se ditët e bardha. Pastaj kemi agjerimin e 10 ditëve të muajit Dhulhijja, ditën kur është një shpërblim i jashtë zakonshëm. Pejgamberi alayhisalatu wassalam ka thënë se nuk ka ditë në cilat vepra e mirë është më dashur tek Allahu te bareke ve teala sesa këto ditë. E pyetën az jihadi ya rasulullah, tha az jihadi me përshtim që njeriu të del me pasurinë e tij e pastaj të mos kthehet me azë. Pastaj është dita e 10 e muajit Muharrem, ose ajo që njihet në popull me emrin Ashura. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam: "Yukaffir as-sanata al-madhiya", i fshin të gjitha gjunahet e vitit të kaluar. Pastaj kemi edhe ditët që janë pasuese të Ramazanit. Thotë pejgamberi sa men sama Ramadane thumme etbaahu sitten min ash-shawal kana kasiyami ad-dahr, kush agjeron Ramazanin e pastaj e pason edhe me 6 ditë të Shevalit, llogaritet sikur ta ket agjëruar tër vitin. Në pak fjalë, me një përshkrim të përgjithshëm, ky ishte agjërimi vullnetar, ndërsa se kanë trajtuar të parët tanë, se kanë praktikuar, çfarë kanë porositur për të, këtë me lejnë Allahu të bareke vë tala, do të mësojmë pas pak, do të bëjmë një pushim të shkurëtër për të takuar prap me lejnë Allahu, të sëndroni me ne. Ja, ku këthujem sërish të ndëruar vëzër për të vazhduar me përshkrimin e thënjeve të parëve tanë për kitazi me agjerimin. Në pjesën e parë munduam që në mënyrë të shkurtuar të bëjmë një vështrim konceptit të përgjithshëm për agjerimin vullnetar. Përmendëm vlerën dhe dobit e pastaj përmendëm edhe disa prej mënyrave ose formave se si agjerohet, në ditë caktuara gjatë javës, gjatë muajit dhe gjatë vitit. Tash me lejnë Allahu të bareke wa të alam, do të mundohemi që të bëjmë fjalë për atë se si e kanë parë të parët tanë agjerimin, si kanë trajtuar atë, si kanë praktikuar atë, çfarë rëndësi e kanë kushtuar, në mënyrë që këto gjëra me lejnë Allahu të bareke wa të alam të jenë një motiv, një shtytës, të jenë një gjë e cila na jep vullnet dhe elan për të agjëruar edhe jashtë muajit të Ramazanit.
E para, dietarët ose gjeneratët e para kanë kuptuar, kanë besuar se një besimtar, një rob, nuk mund të arrijë një nivel të lartë devotshmërie, në qoftë se nuk është i dalluar edhe në këtë aspekt. Pra, agjerimi vullnetar ka qenë, si thuash, një prej atyre imazheve që ka shfaq personalitetin adhurues, personalitetin e devotshëm të besimtarët. Ka thënë Thabit el-Banani, njeriu nuk mund të quhet abid, adhurues, pa marë parasysh se çfarë cilësish ka, deri sa të mos plotësoj dy cilësi, agjerimin dhe namazin. Pra, në qoftë se nuk të regohësh i angazhuar, në qoftë se nuk të regohësh i fuqishëm në këto dy fusha, në agjerim dhe në namaz, atëherë nuk meriton që të quhesh si i dalluar edhe në fushën e adhurimit. Pra, për të qenë i dalluar, për të patur një epitet të një besimtarit të devotshëm, detyrimisht duhet që të agjerosh dhe të falësh namaz vullnetar. Për shkak se të parët ta, ndëruar vëllezër, kur flasim për të parët ta, në gjithë ne kemi parasysh njerëzit vërtet në aspektin shpirtëror kanë qenë në nivellet të jetë të larta, dhe ndonjëherë disa prej tyre, disa gjëra, disa lëshime, cilat ndoshta për sot për neve, Allahu na ruaj, ato mund të mos i llogarisim si asgjë, ata i kanë marrë si shumë të rënda. Për shembull, Hasan Basriu ka thënë, nëse nuk mund të falësh namaz natën dhe të agjerosh ditën, dije se ti je i privuar dhe se mëkatet tua të kanë lidhur. Pra, në qoftë se nuk mund të falësh namaz natë, pra nuk bëhet fjalë për njeriu i cili nuk i fal 5 kohët e namazet, obligimet që i kemi ditore. Por krahas kësaj, në qoftë se ti nuk je pra atyre që gjatë natës nuk ke një kohë, një interval ku ti fal namaz për Allahun te bareke ve teala. Si dhe gjatë javës nuk ke të paktën 2 ditë që agjeron, pra një të hënë dhe një të ejnëte, atëherë ke frikë se mund të jesh i privuar nga Allahu të bareke vë të alem. Ke frikë se mund që mëkate tua të të kenë lidhë nga se Hasani i sjellë mëkatet në formën e diçkaje që e blokon njeriun. Pra në qovë se nuk ke falë namaz gjatë natës dhe nuk ke agjeruar gjatë ditve gjatë javës, atëherë ke frikë se mund të jesh i privuar. Ma dje, ndëruar vëllezër, pikrisht Hasani, është shumë interesante se konsiderante se edhe lëshimi në gjërat cilat mbase janë normale, konsiderante se lëshimi dhe teprimi në to është një gjë e cila është në kap dhe për cilën duhet penduar. Thashtë e Hasani, pendohuni tek Allahu nga gjumi dhe ushqimi i tepërt. Pendohuni tek Allahu nga gjumi dhe ushqimi i tepërt. Pra, mos mendoni se duhet patjetër të flani 8 orë, duhet që të jeni të fortë, mos agjeroni, nga se kjo është gabim. Duhet që për Allahun të bareke ve teala të ndalin një kohë, pastaj ajo do të jetë një lloj shprehje që nuk do të jetë më problem as për gjumë, as nuk do të ndini lodhje dhe po kështu agjeroni, nga se me adhurime nuk do të lodhni veten, me adhurime nuk do të dëmtoni shëndetin tuaj, nuk do të dëmtoni fizikën tuaj. Përkundrazi, në qoftë se ju refuzoni, në qoftë se vazhdoni me gjumin gjatë natës pa ungjitur kur, dhe nëse kur nuk agjeron më përjashtim të atyre ditëve që janë të obliguara në muajin e madhërisht të Ramazanit, atëherë rrezikoni që me të vërtetë të jeni të privuar nga suksesi, të jeni të privuar nga arritja e majave të larta në xhenet. Nga se të dashur vëllezër,
ashtu si që kanë shpjeguar djetarët. Puna e djallit është punë interesante. Në qovë se djallit nuk arin që juve t'ju shmang nga vërteta. Në qovë se djallit nuk arin që juve t'ju shmang që neve të gjithve t'na shmang nga kryrje obligimeve fetare. Atëherë përpjekje plani B i të mallkuarit do të jetë që neve të na dobësojmë në fushën e veprave vullnetare. Pra, do të mundohet që tashmë të mos na lërë që ne të bëjmë vepra fakultative, që ne të agjerojmë, që ne të falim na namaz më shumë. Pra, duhet që detyrimisht të jemi më të angazhuar, që të jemi më të fortë për shkak se ne me këto gjëra në një farë forme mundim edhe djallin e mëlkuar. Të parët tanë kanë dashur që tek Allahu te bareke ve teala të mos dalin pa agjerim. Vdekja nuk kanë dashur që ti zë ndërsa nuk kanë agjerim të mjaftueshëm. Kanë dashur që agjerimi të jetë, siç përmendëm në pjesën e parë, të jetë ajo vepra e cila do të ndërmjetësoj tek ata. Andaj për shumë prej të parëve, përmendëm veçanërisht për disa prej sahabeve, se kanë shkuar nga kjo dunja, ndërsa dëshira e tyre ka qenë që të kenë agjeruar më shumë veç mas në ditët me vapë të madhe. Për shkak se Allahu të bareke ve teala e kompenzon sakrificën. Në qovë se ka agjeruar një ditë me vapë, Allahu të bareke ve teala do të ruaj nga vapa e ditës logarisë dhe kësisaj agjerimit do të ketë efektin ndërmjetësues më të madh. Për këtë shkak ka thënë Ebu Bekër en-Nejsaburi. Prezantova tek Ibrahim ibn Hani, i cili ishte në prag të vdekjes. E thirri djalin e tij dhe i tha: "Jam i etur." Ishte agjërueshëm. I asolli një gotë me ujë, por refuzoi ta pinte. Tha: "A ka perënduar djeli?" Tha djali: "Jo, ende nuk ka perënduar." E refuzoi ujin dhe tha: "Limithli hadha fa'iddu." Tha: "Për këtë ditë përgatituni." Pra, edhe në momentet kur ishte i sëmurë për vdekje, edhe pse kishte etje të madhe, nuk dëshironte që ta prishte agjerimin, për shkak se dhimbjet, mërzit, brengat për besimtarin me vdekjen mbarojnë. Pejgamberi alayhi salatu wasalam vdekjen e ka përshkruar si një gjë e cila nënkupton fund të mundimeve, të sprovave, të problemeve për besimtarin e devotshëm. Dhe Ibrahim Hani ka qenë prej atyre që ka dashur që deri në momentin e fundit të jetës së tij, edhe pse ka patur etje dhe agonitë e vdekjes janë të mëdha, nuk ka dashur që ta prish agjerimin, nga se ka dashur që agjerimi të jetë një vepër me të cilën ndoshta do të shkon tek Allahu te bareke ve teala, do të vdes agjërueshëm, apo me të cilën nëse do ta mbush, do të perëndon dje, do ta mbush ditën, do të del si vepër me të tek Allahu te bareke ve teala. Të dashur vëllezër, do të mundohem në vazhdim që të përmend disa prej traditave të parëve tanë në agjerim, e cilat gjithsesi me lejnë Allahu të bareke vë ta'ala, do të jenë një ndihmes e madhe për ne që të praktikojmë këtë adhurim të madhe. Ebu Naimi, duke folur për Othmanin radiallahu anhu, Othmani ka qenë sahabi pejgamberit alayhi salatu wasalam, ka qenë khalifeja i tretë, pra ka qenë një shumë i dalluar në mesin e sahabeve, dhe Ebu Naimi duke folur për të ka thënë: "Gjatë ditës punë e tij ishte bujaria dhe agjerimi, ndërsa gjatë natës sejdëja dhe qiyami." Uthman radiallahu anhu ndonë se ishte prej sahabive të pasur, pra që kishte një begati të madhe, nuk ishte i dhënë pas dunjas, ushqimet, dëfrimet, nuk kishin fuqin që ta pengojnë atë nga agjerimi. Gjatë ditës ose jepte, ju ndihmon të njerëzë dhe agjeronte, nërsa gjatë natës e kalon të
kohën duke bërë sejdë Allahu të bareke o ta'ala dhe duke qëndruar në qiyam, pra duke lexuar Kur'an në namaz. Enesi radiallahu anhum rrëfen për një sahabi të quajtur me emrin Talha. Talha ka qenë i dalluar. Dhe të dashur vëllezër, në qoftë se e lexoni jetën e sahabeve, do të vreni se si bot kuptimet kanë qenë të peshuara, kanë qenë të detajuara deri në imtësit më të mëdha. Largimi nga bot kuptimet e tyre për fen, nga të kuptuarit e tyre për fen, ka bërë që si pasoj sot kemi format të degraduara të interpretimeve, forma që nuk përkojnë fare me islamin. E nese, radiallahu anhu duke folur për Talhan, thot se sa ka qenë gjallë pejgamberi alayhi salatu wassalam, Talha nuk ka gjeruar vullnetarisht, për shkak se ka qenë i angazhuar në ekspedita të ndryshme. Pra misioni detyra ka bërë që Talha të jetë i angazhuar dhe në këto rrethana kërkohet që fuqia fizike, fuqia trupore të jetë më e madhe, andaj nuk ka agjeruar. Pasi që vdiq pejgamberi alayhis salam, nuk më ka rënë kur ta shoh duke ngrënë me përjashtim ditëve të bajramave. Pra kur nuk ka arritur Talhan ta shoh duke ngrënë me përjashtim ditët të cilat janë të ndaluara me fe për t'u agjeruar. Ndalohet dita e fitër bajramit, ndalohen edhe 4 ditët e bajramit që të agjerohen. Këto 5 ditë nuk ka agjeruar kur, për ndryshe vazhdimisht derisa ka vdekur Talha radiallahu anhu ka agjeruar. Thjesht ka dashur që ta kompenzoj kohën, ta kompenzoj atë që i ka kaluar, sa ka qenë angazhuar në luftra dhe ka dashur që tek Allahu te bareke ve teala të del me një vepër të madhe siç ka qenë agjerimi, e cila do të ndërmjetësoj tek Allahu për të. Nafiu të cilin e përmendëm edhe më parë duke rrëfyer për Ibn Omerin radiallahu anhuma, thotë se kur ka qenë në udhtim nuk ka agjeruar, për shkak se udhtimi ashtu konsiderohet një lodhje dhe fetarisht ka lehtësime për agjerimin gjatë udhëtimit. Pra, edhe nëse është obligativ, lejohet që një njeri cili udhëton të mos agjerojë. Ndërsa, thot, kur ka qenë në shtëpi, nuk ke patur mundësi të agjerosh duke mos agjeruar. Pra, ka agjeruar vazhdimisht, ka dashur që të mos ketë një ditë në cilën nuk do të agjeronte. Gruaja e Ibrahim Nakhai ka thënë Ibrahimi agjeronte një ditë e ditën tjetër ahante. Nëse kujtohet në pjesën e parë, thamë se agjerimi i cili konsiderohet si më sakrifikuese, si më i vështirë, është agjerimi i Davudit alayhis salam, i cili nuk kupton të agjerosh një ditë dhe të hash ditën tjetër. Dhe Ibrahim an-Nakhai ka qenë prej atyre që kanë praktikuar këtë lloj të agjerimit. Pra që ka agjeruar vazhdimisht, mirë po ka zbatuar atë që është rregull nga se mbi këtë nuk lejohet që të agjerohet. Pra nuk lejohet një njeriu që të mos e prish agjerimin kurr. Ai niveli i fundit fetar që lejohet agjerimi është një ditë po dhe ditën tjetër të hash. Ka thënë Sari ibn Jahja, Hasani i agjeron të ditët e bardha të çdo muaji, i agjeron të muaj të shenjtë dhe ditët e hëna dhe të enjte. Nëse marrim këtë, i bie që gjatë javës ka agjeruar 2 ditë. Muaji i ka gjithsej 30 ditë ose 4 javë, që i bie se ditë të rëndom të kanë qenë 8 ditë që ka agjeruar. Më pastaj kemi edhe ditët e bardha që janë 3, që i bie 11, si dhe i ka agjeruar muajt e shenjtë të cilët janë
4 muaj, që nënkupton se ka gjëruar pjesën më të madhe të vitit. Pra, 4 muaj, pastaj prej çdo muaje, ka gjëruar të paktën edhe 11 ditë, që i bie se vërtet ka agjëruar shumë. Kështu kanë qenë të parët tanë të ndëruar vëllezër. I kanë kushtuar rëndësi të madhe agjërimit, nga se agjërimi është prej veprave që një besimtari i sjell mirësi tek Allahu te bareke ve te ala. Është prej veprave që një besimtari i sjell dobi tek Allahu xhellahu ve ala. Është prej veprave të cilat ndikojnë shumë tek Allahu të bareke vëtala veçmas për të falë robin e ti, nga se si që përmendëm, agjerimi ndërmjetësën të këllahu për njerin që ka agjeruar, duke thënë o Zotë ka braktisur ushqimin dhe pijet, ka abstenuar nga ushqimi, andaj ma mësot që të ndërmjetësaj. Për këtë shkak të ndëruar lëzër, të parët tanë, janë munduar që në raport me agjerimin vullnetar, veprimet e tyre të shëndrojnë edhe në arte. Për shumë prej të parve, përmendën gjërat cilat janë shumë interesante. Pra që kanë sakrifikuar shumë, kanë bërë shumë, kanë punuar shumë, kanë agjeruar shumë, madje kanë bërë në atë formë që as të afërmit e tyre nuk e kanë kuptuar. Për shembull, ka thënë Ibn Ebi Auni, Daud Ibn Ebi Hind, ka gjëruar 20 vite, pa e kuptuar familje e ti se ka bërë këtë gjë. Davudi ka gjëruar, ka qenë një besimtari dhe vatshëm, ka gjëruar plot 20 vite, ndërsa familje e ti kur nuk e kanë kuptuar se ai ka agjëruar vullnetarisht. Kur nuk e kanë kuptuar jo vetëm familja, por as qyteti. Për shkak se Davudi, siç përmendet, ka patur traditë që kur ka shkuar në punë, çdo ditë e ka marr ushqimin me vete. Ka patur një dyqan ku ka punuar dhe çdo ditë e ka marr ushqimin me vete. Kështu që familja kanë menduar se ai nuk është agjërueshëm. Dhe gjatë rrugës Davudi u ka dhënë të tjerëve ushqimin sadaka, që nën kupton se në qytet, në vend ku ka punuar, zejtarët ose ata që kanë qenë përreth tregtarët kanë menduar se ai kanë ngrënë në shtëpi. Ai ka dalë, Davudi ka dalë nga shtëpia në kohën e namazit sabah dhe është kthyer pas namazit të akshamit. Kështu që mëngjesin e ka marrë me vete, ndërsa kanë ngrënë në darkë në shtëpi dhe kësaj as familja, por as të tjerët nuk e kanë kuptuar që ka agjëruar. Ai ka vazhduar me këtë traditë, me këtë veprim për 40 vite të plota, duke mos i undar kur agjërimit. Kështu kanë qenë të parët tanë të ndëruar vëllezër. Kështu kanë vepruar në raport me agjerimin, këtë vullnet e kanë patur për agjerimin, nga se agjerimi ka qenë prej veprave të cilat i kanë kuptuar se diç që ju bën mirë tek Allahu xhallahu ala, se diç prej të cilës përfitojnë shumë tek Allahu xhallahu ala, andaj edhe kanë sakrifikuar në këtë mënyrë. Elus Allahun të bareke vë ta'ala që Allahut mos në privojnë nga agjerimi, të mos na privojnë nga veprat e mira me të cilat ne e fitojmë kënaqësinë e tij. Deri në takimin tonë të radhës, ju lënë në përkujdesin e Allahut. Selam aleikum ورحمه الله وبركاته.